Gati për udhëtim. Por thonjtë? Jo, jo, s'mund të dal kështu. Prandaj unë mbaj gjithmonë me vete thonjtë e mi të preferuar nga Flawless by Arsi, bashkë me të gjitha mjetet e aplikimit që më duhen. Mjetet e aplikimit janë gjithmonë të përfshira në çdo set. Është shkopi për kutikulat, ngjitëset, peceta e alkoolit, bufferi, lima dhe ataku. Fillojmë gjithmonë me shtyrjen e kutikulave, pastaj limojmë për të hequr shkëlqimin dhe për t'i dhënë formën thoit. Përdorim bufferin, pastrojmë pluhurat me pecetën dhe kështu i kemi gati. Në këtë rast unë kam përdorur ngjitëset adezive, gjejmë ngjitëset e duhura për çdo thua, heqim letrën e hollë sipër ngjitëses, fillojmë i ngjisim thonjtë duke i mbajtur të shtypur për 15 deri në 30 sekonda për secilin thua. Dhe ja, në vetëm pak minuta thonjtë e mi duken kështu, sikur sapo kam dalë nga salloni. Faleminderit që më ndoqët deri në fund dhe mos harroni të më ndiqni për më shumë video dhe ide të bukura.